Takohemi sot në pikën e kolaudimit në Tiranë, një nga dy pikat, apo jo Blendi? Po, jemi në pikën kryesore të kolaudimit për qarkun e Tiranës, që kontroli teknik mjeteve rrugore, ku ne kemi nisur shërbimin për arsye se është domosdoshmëri për një sër kategorisht mjeteve që ky shërbim të niste sa më shpejt me gjithë nevojat që ka vetë shërbimi për investimet më teshme. Do punojmë paralel pra me mjetet e transportit rrugor, me ato të mallrave, me ato të taksi, me ato të shërbimeve të veçanta si ambulanca, autoshkolla, një sër mjetesh që ndalohen ndërkohë që ne flasim sepse janë me anomali theksuara në rrugë nga policia dhe nga task force-a e transportit rrugor apo nga organet e kontrollit rrugor, dhe ato mjetet cilat gjatë këtij viti janë rreth 30.000 deri tani që flasim, kanë hyrë në Shqipëri me kilometra dhe kanë nevojë për kolaudim dhe janë targuar dhe nuk kanë bërë dot kolaudim se ne kemi që mbyllur. Të sqarojmë diçka për qytetarët cilët na ndjekin, sepse zakonisht të gjitha lajmet që ne i bëjmë publike, i bëjmë pasi ata kanë një interes për të informuar më shumë për gjithçka që ndodh në sektorin tonë, pra transporti, infrastruktura, energjia e kudo. Duhet të sqarojmë që kolaudimi i automjeteve ka qenë një shërbim i ofruar përmes një koncesioni për 10 vite, 11 më saktë. Dhe duke filluar nga dhjetori i 2020-s, ne kemi pasur përfundimin e këtij koncesioni dhe më pas kemi filluar me një herë nga puna për të përshtatur gjithë infrastrukturën e DPSHTR-s dhe për ta bërë të mundur këtë shërbim që ofrohet nga shteti. Kështu që tashmë jemi në një moment të ri, por nga shikoj unë rradha nuk kemi e para punës. Është me takim si funksionon? Po, sepse ju përmenda këto kategori që ju përmenda në fillim janë kategoritë e pare që ne kemi filluar të japim shërbimin, duke parë që këto janë më të rëndësishme, një pra kryesore dhe e dyta është për shkak të normave të reja që fal politikave të reja që ne vendosëm të adaptojmë, që janë në përputhje me direktivën e Bashkimit Evropian, ne ndryshuam afatin e vleshmërisë certifikatës, që gjithë njerëzit që kishin marrë certifikatën në vitin 2020, efektsoj jo ato që janë me anomali dhe me probleme që ne i ndalojmë dhe sot në rrugë dhe i kthejmë në kolaudim, gjithë të tjere, pra autoveturat kryesisht, mjetet private kanë marrë dyfishën e vleshmërisë së certifikatës, si do të thotë që ne nuk do t'i takojmë ata si vjen, do t'i takojmë në vitin 2022. Pra, a mund ta themi me kategori se si i kemi ndarë? Për shembull, të gjitha automjetet që përdoren për arsye profesionale, siç janë taksit apo mjetet e shërbimit, i kemi ndryshuar pra nga 6 muaj që i kishin afatin e kolaudimit, e kemi çuar në një vit. Si funksionon me të tjerat, me kategoritë e tjera? Me autoveturat që janë private dhe me mjetet e tjera, pra që janë private dhe që janë me kilometra, janë çdo kolaudimi është çdo 2 vjet në vend të çdo një vit që ka qenë më përpara. Me makinat e reja, me automjetet e reja, cilat janë 0 kilometra ose blen dyqan të reja në koncesionar, është pa kolaudim në 3 vitet e para. Pra kemi liruar një pjesë të një presioni, themi që krijohej edhe në radhë apo edhe në angari për qytetarët, duke e marrë mbrapsht këtë liri që ne kemi dhënë në cilësi kontrolli, në cilësi shërbimi, pra të kolaudimit, për të cilën e jemi këtu sot për të folur së bashku edhe për investimet e reja që po bëjmë. Jo vetëm, pasi paguajnë të njëjtin çmim, por me një afat më të gjatë certifikimi. Pra, çmimi që paguaj për certifikimin një herë në vit, tashmë paguhet për certifikimin një herë në dy vite. Me pak fjalë kemi gjysmën e çmimit dhe kemi prezencën e qytetarit dhe të automjetit një herë në dy vite. Kështu që ai nuk ka nevojë të sot vendas është kjo që ju sa po thatë, pra jep një dorë të madhe qytetarit dhe kursim, po dhe angari dhe ko, karburant, trafik, të gjitha këto qytetarit i kursejnë gjatë një vitit. E rëndësishme në këmbim të kujdesit shumë madhe që ne kërkojmë nga ta, dhe një kontrolli shumë të fortë që ne do kemi në bashkëpunim me policinë që ka filluar. Ne po filmojmë që nga tetori vitit kaluar, ne kemi një listë të zezë të cilën ne dëshirojmë të ishte sa më e shkurtër, po që vijon e zgjatet sepse ka qytetarë që nuk e respektojnë si më thënë, rëndësin e kontrolit teknik mjetit tyre dhe këta po ndalohen, po kthehen në kolaudim, në rast se në një muaj nuk bëjnë riparimin e mjetit tyre për të marrë kolaudimin, ata ndalohet qarkullojnë përfundimisht dhe kanë masa shumë larta me ndryshimet e reja që ne bëmë së bashku në kodin rrugor. Të themi një shifër e cila i bën dhe qytetarët kuptojnë se sa seriozisht e kemi këtë punë. Pra, numri automjeteve të kolauduara gjatë muajit qershor ka qenë rreth 30.000 apo jo. 30.145 diçka e tillë. 24% e tyre kanë ngelur në klasë. Kjo është diçka që duhet përsëritur dhe duhet thënë, pasi të gjithë qytetarët duhet ta kuptojnë që makinat e tyre duhet të jenë në konformitet me kërkesat e kolaudimit, përndryshe
detyrimisht nuk do ta kalojnë këtë proces dhe do jetë pamundur për ta që të përdorin automjetin. Tashmë nuk është vetëm çështje të plotësosh pushtet e kolaudimit apo të jesh në rregull me ligjin le të themi, por ka të bëjë me gjithë ambientin, ka të bëjë me gjitha qytetet, të cilat sot nuk kanë 2, 3, 5 makina, por kanë shumë makina në përdorim, dhe ndikimi në ambientin në cilin ne jetojmë është shumë i madh, dhe edhe ne këtë punë po e bëjmë shumë seriozisht. Nga një anë po facilitojmë qytetarët me kohë më të gjatë certifikimit, me çmime më të ulta padyshim, por nga ana tjetër jemi shumë më skrupuloz, shumë më kërkues për sa i përket të gjitha kushteve që duhet të plotësojnë ata për kolaudim. Së punon një skemi tashmë ne si drejtori në të gjithë territorin në sa pika kontrolli. Kemi angazhuar 160 veta personel në qendër, një numër i vogël i cili është për monitorimin mbi qyrjen për pjesën e drejtimit, si më thënë të gjithë shërbimit, për administrimin e gjithë shërbimit që drejtohet nga zoti Lumi, që është profesor i nderuar dhe që ne e kemi bërë me shumë kënaqësi pjesë të stafit ton dhe është një nder për ne që e kemi në DPSHTR. Dhe pastaj kemi në gjithë territorin rajonal në 15 qendra ta ku ne ofrojmë shërbimin që janë për 13 territorin rajonal, sepse Tirana ka 2 dhe kemi disa qendra të cilat dublohen në disa vende. Kemi këta 160 veta pra cilët në kontekst janë sot siç flasim njësoj sa çka që numri i kohës kur funksionon dhe koncesioni, por e munduar që kemi një motivim më të lartë si në kuptimin e pagave, sidomos të niveleve më të poshtme duke i rritur ato, dhe si dhe në nivelin e sistemeve që ne kemi ndërtuar, kemi bërë një trajnim special me ta, ata e një kohë prove 3 mujore të në gjithasim. Por edhe unë kam parë kriteret, ato punësoni ju janë të gjithë njerëz kualifikuar apo jo drejtor, janë inxhinier, janë teknik të fushës, janë njerëz të cilët e njohin pra automjetin, janë njerëz të cilët do të marrin trajnim me shtesë, pasi ju keni investuar edhe në disa sisteme. Po. Apo jo. Pra, tu jemi në një investim, kjo është pjesë e investimit të ri, pra jo gjithçka çfarë shikojmë tu është e re, sepse është bërë një investim pjesë-pjesë për të bërë të mundur siç thash në fillim kur erdhëm. Për fillimin së pari të shërbimit. Për mirësim sistem. Dhe pastaj flasim për pjesën tjetër të investimit. Dhe këtu kemi komplet sistemin e ri që është vendosur, i cili e thënë me pak fjalë, nuk lejon më që të mos kalosh në Tiranë dhe të shkosh ta kalosh në Laç. Të ngelesh tu, pra sistemi është integral për gjithë vendin. Është në kohë reale, është monitoruar në kohë reale, defektet filmohen, ato arkivohen në dosjen digjitale të mjetit. E rëndësishme të themi që i gjithë sistemi, kudo ku kemi pika kolaudimi, janë të lidhur me njëra tjetrën, pra janë në sistemin intranet dhe funksionojnë si trupat lidhur, kështu që ka një dosje elektronike për çdo automjet. Se e kalon në Tiranë, se e kalon në Laç, apo se e kalon në Vlorë. Ne duash por kudo sistemi të njëjtë. Ne kemi të regjistruar dosje. Apo si shumë e qartë. Në rregull me automjetin dhe sistemi është një investim i ri i vitit 2020, pra tërësisht pajisje, software, serverat, cilat kanë qenë shumë të rëndësishme, se përpara kanë qenë gjitha stacionare dhe kanë qenë gjitha nëpër rajonale, tek e tek, fshiheshin, humbin. Ne për shembull nuk patëm dot mundësi të merrim një bazë të dhënash nga e shkuara, fatkeqësisht që na ndihmonte dhe po ndërtojmë tashmë gjithë komunikimin me DPSHTR-n, me DM-n e re, me transportin që është në proces, me e-arkivat tona, me e-monitorimin që do lidhen kamerat të vjen në sallën e madhe të monitorimit, në mënyrë që të jenë të gjitha të ndara me kategoritë, në rast se do duan qytetarët verifikojnë dhe ju shkruan haku apo kanë një problem, ata mund të kenë gjitha të ruajtura si imazhe. Duke dia e vutre mesazhin kur ne hyjmë, që po bëjmë shumë kujdes për pjesën e mitmarrjes. Ne jemi natyrisht njerëz, të gjithë ne jemi njerëz dhe punojmë tani njerëz dhe ne jemi subjekt i tentacioneve në kuptimin e përditshëm të kësaj fjale, po bëjmë çështë mundur që të minimizojmë deri në maksimum rastet se për shembull po flisim me drejtorin të shtunën për po punonin këtu që dëgjojmë që ka akoma që jepen goma me qira për të kaluar kolaudimin, jepen marmita me qira për të kaluar kolaudimin. Ka serviset përfshira në këto afera, ka sekser, ka njerëz që vënë vi rrotull. Të shtunën bëmi një shert mat me 2-3 veta se li denoncuan polici. Sekser që vinë në zonë se janë mësuar me të shkuar. Duam të japim fund sa epoke, do jetë një betejë e vështirë, kjo është një sfidë e padiskutueshme shumë e madhe për DPSHTR-n dhe për ne. Patjetër. Dhe sistemet mendojmë ne janë të vetme që do na japin dorë që ne të ishim të drejtë objektiv dhe jo subjektiv. Prandaj po investojmë shumë te sistemet dhe investimi që të pason ka të bëjë me shtimin e mjeteve të kontrollit për shembull për xhamat e errët që ne ta bëjmë të gjënë në kontroll në One Stop Shop këtu pra kur vjen me automjet, gjithë shërbimet që ke bërë me vetë deklarimin në DPSHTR apo në pikat tona rajonale apo online,
kontrollohen fizikisht një herë në ato 2 vjetin tënd të kontrollit, në mënyrë që mos lësh kohë në shërbime të tjera. Është. Do integrojmë sa afërmi edhe kontrollet që kanë bënë ndryshime konstruktive, ndotjes akustike, që është një nga problemet e tjera që sot është shtuar në agjendën e ankesave të qytetarëve, pra mjetet që kanë të bëjnë shumë zhurmë, sepse nuk montojnë valvulat e duhura, bllokuese dhe hapësit të marmitave. Pra, në përgjithësi gjithto do kthehen tashmë në pjesë integrale të sistemit me sensor, në mënyrë që automjeti kur nuk i kalon këto, ngelet automatikisht, nuk ka më me sy, i ke xhamat e erës, i ke xhamat e erës. Dhe në këtë rast ne vërtetojmë shumë shërbime të certifikuara dhe të dhëna nga DPSHD-ja apo nga subjektet licencuara në ministria, të cilat dilen me ne, të cilat i kontrollojmë në një linjë kontrolli duke i marrë qytetarëve vetëm një herë kohë për këtë gjë. Dhe asnjë tarifë tjetër. Pra, vetëm tarifën e kontrollit të njëjtë. Pra duam ta kthejmë të pikë në një sistem, në një filtr pastër, i cili të bllokoj çdo grimc parregullsie në jetën e mjetit dhe në problematikat që mjeti ka, cilat më pas në rrugë mund të jenë problematika për gjithë tjerë. Dhe misioni është tashmë të japë edhe një fytyrë të re, që pjesë pamjes dhe imazhit që ne duam të japim për automotorizimin, që është edhe kulturë, po është edhe vetdije, po është edhe, si më thënë, përgjegjësi. Ne po jetojmë një situatë jo të lehtë, kemi 1 milion mjete në rrugë që lëvizin sot flitasim në muajt e verës, bashkë me turistët, bashkë me ata që vinë, dhe është një situatë e vështirë me trafikun, me aksidentet, me... Po e shikojmë edhe vetë se çfarë po ndodhë. Mirdita, tani vim tek pjesa e rëndësishme që DPSHD-ja prej kohë është bënë, pra investimi që ne bëjmë në të gjitha qendrat ku operojmë, qofshin këto qendrat e pritjes dhe të përpunimit të kërkesave qytetarëve, apo dhe pikat e kolaudimit, ku ju tashmë në këtë pikë kolaudimi jeni duke ndërtuar, le të themi, një pjesë të re, e cila do të jetë në shërbim qytetarëve dhe padyshim do të plotësojë të gjitha kushtet që tashmë janë kritere bazike në drejtorinë e transportit rrugor. Pra ne nuk tolerojmë më që të kemi ato vendet ku arkivat ishin përmbytura në ujë apo ku qytetarët prisnin në diell apo në shi. Kemi nisur me disa qytete prej kohësh, disa madje edhe janë dorëzuar apo janë përfunduar, disa të tjera janë në proces përfundimi dhe pse jo, kënaqësinë sot për të parë se si do të nisë puna në këtë qendër këtu. Do na shpjegoj, inxhinierët? Ajde. Atë, si çdo projekt që ne kemi fokus, edhe këtë projekt, një fokusi është të shërbimi sa më mirë të qytetarëve dhe të punojë si tokë. Ndërhyrja që bëjmë në këtë objekt është kryesisht një sistem. Para është sistemi gojëftojës që aktualisht në funon dhe shumë problem dhe për qytetarët dhe kënojësit. Është sistemi fikje zjarit që është shumë problem për pjesën nga që rëzikos, të punë në makina, mjetë motorike dhe është i rezikës. Gjithashtu sistemi aspirimit, që bënë edhe për duajtje në shëndetit të kënojës vetan që janë gjithë kohës në gazra të... Pa tjetër, shumë rëndësishme kjo. Pasta jam gjitha mime të kërës sanitare, plaka, dyret, vitare, për duajtje energjin, që janë gjitha me eficiencë të lartë parashikime që ne këtë i bërë. Dhe shme të gjitha ndërtesat që ne si Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë, kudo të gjitha ndërmarrjet, të cilat janë në këto momente duke ndërtuar zyra apo duke krijuar kushte për pritjen e qytetarëve, janë të gjitha në certifikimin e eficiencës së energjisë, që është shumë e rëndësishme sepse ne nuk mund të rrisim prodhimin vendas ndërkohë që harxojmë lumë energjinë pa qenë eficient me të. Kështu që kjo është një pjesë tjetër e gjithë konglomeratit të ministrisë. Gjithashtu do t'jim dhe në sistemin e jashtëm, në pjesën e ndryqimit, dhe që nëse përpunojmë në orare të gjatëra, për mos pasë të tuk, kemi ndryqim, ambient pritje për qytetarët, sistemin e përpunimit të ujrave, riparimin e transportit, të mund të Në të duham të shtepe pak gjelbrim, sepse është një kjezimi nga gjelbrimi, ka efektivitetin më të lartë, ju e shikoni që kudo njerëzit të torturohen në orë në asfalt, edhe kjo do të bëhet jashtë, do të sistemohen të gjitha ambientet higjienosanitare. Ne duam që të jetë një eksperiencë shumë e kulturuar ardhja në automotorizimin shqiptar. Blendi mbaj mend vetëm para një 3-4 vjetësh për shkak se më duhet kaloja shpesh në të rrugë për shkak të detyrës time në rinas atëre, mbaj mend një varg të madh makinash, por që nuk besoj që kanë një shofer apo drejtues makine që nuk e mban mend, një varg të madh makinash që arrinte deri në uskryq. Njerëz që prisnin në radhë për orë të tëra dhe kishte ditë që nuk shërbeheshin dhe ktheheshin sërish
për të marrë shërbim. Kështu që fakti që unë sot jam këtu dhe kohën që kam kaluar, kam parë se sa shpejt vazhdon procesin në mënyrë të automatizuar. Se si automatizimi i çdo procesi arrin dhe minimizon të gjithë çështjet e korrupsionit, mikmarrjes dhe gjithçka tjetër që është shqetësim për ne. Se si sot me të gjitha ndryshimet që kemi bërë, të bazuar në eksperiencat më të mira në shtetet e tjera europiane, sigurisht duhet thënë kjo, pra ne nuk shpikim rrotën, ne marrim eksperiencat më të mira në për Europë dhe në për botë dhe i aplikojmë në Shqipëri, kemi arritur që të zgjasim kohën e certifikimit duke përgjysmuar çmimin e këtij procesi për çdo qytetar. Por nga ana tjetër, insistoj dhe e nënvizoj që jemi shumë serioz dhe skrupuloz në punën që bëjmë. Vetë numri i automjeteve të ngelura, pra 24% e shumës automjeteve që kanë kaluar gjatë qershorit, tregon se ne po afrojmë kushte, ne po mundohemi që ky shërbim të jetë me çmime sa më të ulta, me kohë sa më të gjatë, por ama duhet që qytetarët të jenë konform të gjitha kërkesave për të marrë certifikimin e kolaudimit. Dhe aty ku e la Blendi përsa i përket aksidenteve rrugore, fatkeqësisht, ndoshta edhe vera e nxit këtë, edhe numri i shtuar i automjeteve, turistët që vinë në vend, emigrantët që ndoshta nuk njohin atë kodin e sjelljes rrugore në një vend tjetër, tashmë prej kohësh larg, e bëjnë shumë të rrezikshme të gjithë situatën në rrugët tona. Policia rrugore është kudo në të gjitha pikat. Unë di që gjatë fundjavës sidomos janë aplikuar gjoba pafund për të gjitha automjetet që shkojnë me shpejtësi jashtë limitit caktuar, si dhe atyre që nuk respektojnë rregullat që ofrojnë për rripjen e sigurisë apo për gjithçka tjetër. Ne na duhet bëjmë detyrën tonë për sa i përket pra të gjitha çështjeve rregullore dhe ligjore në fushën e transportit, ndërkohë që patjetër policia rrugore do bëj detyrën. Unë ju falenderoj shumë për pritjen sot, si gjithmonë, vizita në Drejtorinë e Përgjithshme e Transportit Rrugor është një kënaqësi, pasi kemi gjithmonë lajme të mira, kemi punë të mira për qytetarët, si në investime ashtu edhe në shërbime, kështu që ju vazhdoni këtë ritëm që keni dhe do të takojmë së shpejti ndoshta radhës tjetër në Berat. Kështu sikur e lam. Gjithë mirat, mirupafshim. Faleminderit.